Faleminderit Ester, të nderuar dërgues, do të zhvillojmë bisedë në studio me kryeregjistruesin e Shqipërisë, zotin Ilirian Muho. Zoti Muho, faleminderit gjithkohon, zhvillojmë këtë bisedë së bashku. Faleminderit për ftesë. Sigurisht ju keni një detyrë dhe një pozicion të vështirë sepse kuptohet që gjithë vëmendja e qytetarëve është atje. Në momentin që ju keni marrë detyrën dhe por edhe sot a ka pasur ankesa për sa i përket punës, po ta them më thjesht, në drejtorinë e përgjithshme të hipotekave? Sa po kam filluar detyren, naturisht jam ndeshur me një numër të madh kërkesar dhe ankesar të qytetarve, të cilët më vinin në DNI për problemet që ishin shfaqur në kërkesat e paraqitura prej tyre në sportelet tona. Me njëherë kam iniciuar kontrole në zyrat kryesore të Republikës, ku si rezultati tyre janë konstatuar që në veprimtarinë e shumë punojnësve janë konstatuar shkelje të cilat natyrisht janë trajtuar nga grupi i punës dhe në rast pas rasti kemi mbajtur dhe qëndrimin e duhur. Në disa raste kemi proceduar me masat administrative deri me largim nga detyrat të këtyre punojnësve dhe në disa raste të tjera kemi proceduar edhe me kallëzime penale ku tashmë materialet janë dërguar organit të prokurorisë për të hetuar më tej mbi veprimet e kryera nga këta punojnës. Ka pasur një fluks të madh, le të themi, edhe të ankesave të qytetarëve, gjithaj e keni shqyrtuar, pra jo vetëm ju, po administrata, kuptoj. Natyrisht që kërkesat vijnë për ditë, ankesa ka për ditë. Ne jemi në proces verifikimi të gjitha kërkesave dhe ankesave të tyre dhe rast pas rasti mbajmë qëndrimin e duhur konform dispozitave që rregullojnë veprimtarinë e zyrës tonë. Unë gjej rastin dhe përfitoj nga rasti që në tëftoj qytetarët që në të gjitha ato momente ose ato raste kur gjykojnë që veprimtaria e punojnësve të zyrave tona bie ndesh me kërkesat e tyre apo me aktet ligjore dhe në ligjore që regulojnë veprimtarinë e punës të tyre, të mos hezitojnë të na vënë në DNI me qëllim që ne të jemi sa më pranë dhe sa më afër tyre në momentin e duhur dhe në kohën e duhur. Shpesh edhe madje edhe vitin e kaluar, emisioni investigativ Alarm ka ndjekur disa çështje të denoncimeve të qytetarëve për rrëshfet, për korrupsion në zyrat e hipotekës. Vazhdon lufta ndaj korrupsionit? Pa diskutim, është një nga prioritetet e punës tonë, lufta kundër korrupsionit. Ju thash që kontrollet e zhvilluara nga grupet tona të punës synojnë pikërisht evidentimin e këtyre rasteve dhe ne nuk kemi hezituar për të dërguar para organit të prokurorisë të çdo punojës të çfarëdo niveli qoftë ai, i cili në veprimtarinë e cilit janë konstatuar shkelje të natyrës penale. Keni çuar për ndjekje penale, më that pak më parë disa pra edhe kallëzime, për çfarë raste është konkrete? Po, kemi dërguar pranë prokurorisë disa raste kallëzimesh në zyrën e Sarandës për disa abuzime në zonën e Butrintit, në zyrën e Vlorës, në zyrën e Lushnjës, në zyrën e Durrësit, në zyrën e Elbasanit. Jeni ende në zyrën e zyrat tjera? Pa diskutim, jemi në proces verifikimi administrativ edhe të ankesave të tjera dhe rast pas rasti do të gjykojmë dhe do të vlerësojmë në lidhje me natyrën e këtyre shkeljeve të konstatuara nga ana jonë. Zoti Muho, si keni gjetur zyrën ku jeni sot dhe drejtorinë e përgjithshme të hipotekave në vend, sepse shumë nga dikasteret pra, kemi dëgjuar edhe drejtorë tjera, apo edhe ministra që ka pasur vështirësi, sepse madje unë mbaj mend një deklaratë zotit Lame që edhe dosjet e Aluizmit i kishte gjetur gjithë në tokë. Natyrisht që ka vend për të përmirësuar puna. Zyrat dhe sidomos zyrat vendore u gjetën në një gjendje të cilat ishin lënë pas dore, sidomos sallat e shërbimit ndaj qytetarëve. Me këtë rast unë dua të sjell në vëmendjen tuaj një implementimin e një projekti të ri, sidomos në zyrën e Tiranës, duke qenë dhe zyra më e madhe që mbulon dhe numrin më të madh të ankesave të qytetarëve. Tashmë ka një sistem të ri të aplikimit, tashmë ka një sistem të ri të kontrolluar të hyrjes dhe daljes të qytetarëve, pasi kemi synuar që qytetarët të kursejnë kohën, pra të mos enden në sportelet tona me orë të tëra, por duke përllogaritur kohën, ata duhet të dinë se në çfarë momenti mund të paraqiten në sportelet tona. Natyrisht që pjesa e shërbimit ndaj qytetarit është pjesa më e rëndësishme dhe sfida jonë është përmirësimi i cilësisë së shërbimit të këtyre qytetarëve. Në kushtet e funksionimit të institucionit tonë si një institucion me vetë financim, janë pikërisht tarifat që paguajnë këta qytetarë për shërbimet që afron zyra jonë
ato që garantojnë mbarvajtjen dhe mirë funksionimin e zyrave tona. Dhe natyrisht, për sa kohë gjithë administrata mbahet ose funksionon mbi bazën e të ardhurave që grumullohen nga tarifat që pagojnë qytetarët, pa diskutim që ata meritojnë respekt, meritojnë mirënjohje, meritojnë një trajtim qytetar dhe jemi absolutisht vendosur që të garantojmë atyre dhe të afrojmë atyre një shërbim me standard të ri tashmë. Por çfarë keni përmirësuar ju për qytetarët në shërbim në krahasim me të shkuarën? Cilat janë lehtësitë që qytetari i ndjen për shkak kur vjen te zyra e hipotekës? Nëse do t'i referohesha përsëri Tiranës, tashmë në sportelet tona ka një situatë krejt ndryshe. Tashmë qytetarët kanë të gjithë mundësinë të kontaktojnë brenda një kohe shumë të shkurtër të gjithë specialistët tanë. Natyrisht që kërkesat e tyre trajtohen dhe shqyrtohen prej tyre brenda një afati të caktuar kohor. Ka pasur shpesh raste që kërkesat e tyre dilin jashtë këtij afati. Natyrisht që ata ishin në pritje të një përgjigje dhe duhet kalonte shumë kohë që ata ta merrnin këtë përgjigje. Tashmë ne jemi shumë të vendosur që përgjigjet qytetarëve të kryhen brenda afatit ligjor dhe natyrisht që në respektim të këtyre afateve ligjore, pa diskutim që dhe cilësia e shërbimit që ofrojmë tashmë atyre është e një cilësie tjetër, e një standardi tjetër. Zbesoj se ka më radh në zyrat e hipotekës si në Tiranë dhe në rrethe, sepse mbaj mend para 4 apo 5 viteve duhet shkojnë në orën 3 të mëngjesit mbaj radhën për të futur brenda. Natyrisht që fluksi i madh i aplikimeve në zyrën e Tiranës bën që në pikë në orë të caktuara të ditës të ketë dhe një dyndje të qytetarëve, që në momentet e fillimit të detyrës ne kemi orientuar të gjitha zyrat vendore që sportele të rinë të hapura gjatë gjithë ditës, pra në këtë mënyrë qytetarët tashmë dinë që mund të shkojnë në sportele tona dhe të aplikojnë në çdo orë të ditës, duke mos e përqendruar ose duke mos u paraqitur aty në pikun e ditës kur natyrisht do të kishte edhe dyndje, edhe mbingarkesa, por duke kuptuar që tashmë ata janë të mirëpritur në çdo orë të ditës, qytetarët mund të llogarisin më mirë kohën e tyre dhe mund të paraqiten në sportelet tona në çdo orë dhe pa diskutim do të marrin atë shërbim që kërkojnë prej nesh. Keni projekt me Bankën Botërore, çfarë është ky projekt? Është një projekt i Bankës Botërore që ka më shumë se 7 vite që aplikohet. Projekti përfundon në qeshor të këtij viti. Ai ka dy komponentë, komponenti i regjistrimit fillestar të pasurive të palyeshme dhe komponenti i informatizimit të procesit. Sipas komponentit të parë, duhej që deri në fund të qeshorit të këtij viti të regjistroheshin rreth 400.000 pasuri. Në shtator të vitit kaluar, të kohën në cilën kam marrë detyrën, ishin të regjistruara vetëm 160.000 pasuri. Pra për një periudhë 6 vjeçare ishin regjistruar shumë pak në raport me çfarë. Shumë pak në raport me atë çfarë pretendoi. Gjatë periudhës për cilën flasim, numri i pasurive të regjistruara ka shkuar në 230.000 dhe deri në fund të qeshorit, që është periudha në cilën mbyllet ky projekt, ky numër do të shkojë në 350.000. Komponenti tjetër është komponenti i informatizimit të procesit. Është një nga pjesët më të rëndësishme e cila do të përmirësojnë në mënyrë të dukshme cilësinë e shërbimit ndaj qytetarëve, do të rris transparencën e këtij procesi dhe në mënyrë të padiskutueshme do të vendos një shpejtësi në komunikim midis zyrave, të cilat do të lidhen në këtë sistem. Në fund të këtij projekti synohet që të 10 zyrat kryesore të vendit të jenë të lidhura në sistem me njëra tjetrën dhe shkëmbimi i informacionit të jetë online. Digitalizimi. Kjo është pjesa për cilën synon projekti dhe që ne do ta bëjmë realitet deri në fund të qeshorit të këtij viti. Deri në këtë moment funksionojnë 5 zyrat kryesore të vendit, të cilat janë të lidhura në sistem, ku tashmë kjo do të lehtësojë procedurat. Pa diskutim, tashmë pasuritë e regjistruara si nga procesi i regjistrimit fillestar kanë bërë që ne të krijojmë regjistrin elektronik të pronave dhe qytetarët në momentin e aplikimit tashmë kanë një shpejtësi shumë herë më të madhe të shërbimit, sepse çdo gjë tashmë është e informatizuar dhe koha për të cilën një specialist duhet të trajtoj kërkesën e paraqitur nga qytetarët është shumë e shkurtër. Pra, qytetarët sot nuk do të harxojnë, pra shpenzojnë kohë në rast se realizohet. Në qeshor ju tha që do të realizohet ky projekt i mbështetur nga Banka Botërore 7 vite, kaq shumë është dashur. Për 7 vite
ndofta ju thash që në fillim që projekti nuk ka patur atë ecuri që duhet dhe për 7 vite, do të thotë për 6 vite deri në fund të shtatorit të vitit kaluar ishte bërë shumë pak, por koha prej 6 apo 7 muajsh ka bërë që ne ta shtojmë në mënyrë të konsiderueshme numrin e pasurive të regjistruara dhe deri në fund të qershorit ky numër do të shkojë në nivelin e 300 deri 350.000 pasurive. Përveç kryeqytetit, si është situata në qytete të tjera të vendit? Situata pak a shumë ka qenë e njëjtë. Në të gjitha zyrat kanë pasur të njëjtat problematika. Të gjitha zyrat kanë pasur ankesa dhe shqetësime të qytetarëve, të cilat kanë të bëjnë me mbivendosjet e pronave, të cilat kanë të bëjnë me regjistrimin e titujve të pronësisë. Natyrisht duhet të thonë që në fillim që zyra e regjistrimit të pasurive të palueshme për nga vetë emri i saj vetëm regjistron pasuritë, pra nuk është ajo që prodhon titullin e pronësisë. Titulli i pronësisë mund të prodhohet, po them me fjalë tjera, nga Agjencia e Kthimit dhe Kombësimit të Pronave, nga lëvizmi në momentin e dhënjes së një leje legalizimi, nga gjykata në momentin e marrjes së një vendimi, apo nga pushteti vendor në momentin e dhënjes së një akti të marrjes tokës në pronësi. Për të gjitha këto tituj pronësie, detyrimi i zyrës së regjistrimit të pasurive të palueshme është regjistrimi i tyre dhe shpesh ka ndodhur që në momentin e regjistrimit të konstatohen mbivendosje të këtyre titujve të pronësisë. Problemi i zyrave të regjistrimit në një situatë të tillë është vetëm evidentimi i një situatë të tillë dhe orientimi i qytetarëve për ta gjetur zgjidhjen tek institucioni që ka prodhuar këto tituj pronësie dhe në rast se nuk zgjidhet në këto institucione, atëherë zgjidhja do të jetë vetëm në gjykatë. Nuk mundet që zyrat e regjistrimit pasurive të palueshme të krijojnë probleme duke regjistruar tituj pronësie të mbivendosura. Pasi pikërisht kjo duhet të dalë, kjo tituj të pronësisë të mbivendosura dalin dy apo më shumë pronar që pretendojnë pronësinë në vendin Shqipëri, edhe ju e dini dhe unë e di që këtu është nami përse për këtë pronë. Ky është problemi i cili konstatohet në zyrat e regjistrimit pasurive. Por problemi nuk lind aty. Problemi lind tek ai institucion që ka prodhuar titullin e pronësisë. Pra nëse institucionet si që janë këthimi pronave, aluizni, gjukata me vendimet e saj, apo pushteti vendor në momentin e lëshimit të akteve të marjes tokës pronësi, kryon bivendosje, kjo situat në momentin e regjistrimit evidentohet dhe në kushtet të tila, zyra e regjistrimit është e detyruar që të mos ta regjistroj një titull të tillë pronësie, por të vërnë dijeni qytetarin që titulli i lëshuar nga institucioni përkatës krijon probleme dhe ky problem duhet të zgjidhet atje. Si është bashkërendimi mes zyrës suaj, aluizmit dhe zyrës së regjistrimit të pronës? Po, tashmë ka një situatë tjetër, duke qenë se edhe kthimi i pronave dhe aluizmi janë institucione të cilat kërkojnë vazhdimisht informacion lidhur me gjendjen juridike të pronave në momentin që ato shqyrtojnë një kërkesë të caktuar. Ne jemi shumë të disponueshëm që këtë informacion t'ju bëjmë prezant atyre në kohën e dur dhe në momentin e dur. Natyrisht jemi duke menduar për një projekt i cili do të vendosë një komunikim online të dy institucion, të tre institucione, të zyrës regjistrimit të kthimit pronave dhe të aluiznit. Ju thash pak më parë që krijimi i regjistrit elektronik tashmë ne po përpiqemi që ta bëjmë të aksesueshëm nga këto institucione, pra informacioni të merret online nga zyrat tona, të merret ajo gjendje që është faktike në momentin që shqyrtohet kjo kërkesë nga këto institucione dhe jo vetëm këto, por edhe institucionet tjera të cilat kërkojnë informacion prej nesh, jemi të disponueshëm që regjistrin elektronik të krijuar si pasojë regjistrimit fillestar, t'u vëmë në dispozicion atyre në momentin që ato shqyrtojnë kërkesa apo ankesa të qytetarëve, siç mund të jenë zyrat e përmbarimit në rastet kur ato shqyrtojnë detyrimet të sipas vendimit të gjykatës, bankat në momentin që ato vendosin detyrime ose që kërkojnë të bllokojnë pasuri për efekt të kredive bankare, por ne i krijojmë akses edhe qytetarit që në një moment të caktuar, si pas sistemi ton, a i të kontrolloj nga sistemi se në që fazë dhe në që moment ndodhet kërkesa që a i ka bërë. Kjo dhe realizohet për sa afati? Tashmë kjo është kjo, për zyrat të cilat janë të lidhura në sistem, ky moment funksionon,
Pra qytetari në momentin e paraqitjes së një kërkese, mjafton që ai të logohet në sistemin ton, pra të përdor një username për të hyrë aty dhe në momentin që ai hyn në sistemin ton, mund të kontrolloj se në çfarë dhe në ç'moment gjendet kërkesa e paraqitur prej tij. Okej, do të shkojmë shkurtimisht do të mua në një ndërprerje shumë të shkurtër publicitare që ndroni me ne në studio. Mos e humbisni në orën 21 në Channel One, është i ftuar live në emisionin Debati në këtë ekran, kreu i shtetit, Bujan Ishani, live nga presidenca. Vijojmë bisedën në studio me krye regjistruesin e vëndit, zotin Ilirian Muho. Zotin Muho, sot jeni ndalur në Lezhë, në prurimin e një sportelit të rjetje? Po, sapo jam këthyrë nga Lezhë, ku kemi vendosur një standart të rikë, komunikimi dhe bashkëpunimi me biznesin si një pjesë shumë e rëndësishme, si një klient shumë i rëndësishëm i zyrave tona. Tashmë atje kemi krijuar një sportel i ri ku do të funksionojë vetëm për pritjen dhe për shqyrtimin e ankesave të paraqitura nga njerëzit e biznesit. Natyrisht që nëpërmjet këtij projekti synohet që t'i jepet koha e mjaftueshme sidomos biznesit, pasi për ta është jashtëzakonisht e rëndësishme koha. Pasi shikonim që ndonjëherë kërkesat e bëra prej tyre vonoheshin në sportelet tona, vonoheshin në zyrat e punës të specialistëve tan dhe pa diskutim që krijoi ajo gjendja e nervozitetit dhe një marrëdhënie jo dhe një frymë jo të mirë bashkëpunimi midis zyrës edhe biznesit. Tashmë me krijimin e këtij sporteli besoj që gjërat do të fillojnë të funksionojnë ndryshe. Ne synojmë vendosjen e një standardi të ri bashkëpunimi me biznesin, duke konsideruar si një nga klientët më të rëndësishëm të zyrave tona në kushtet e funksionimit të institucionit ton me vetë financim. Përveç Lezhës do të ketë dhe në qytetet tjera? Po, ky është një projekt që po aplikohet për herë të parë në qytetin e Lezhës. Natyrisht që në rrethet të tjera do të filloj të implementohet e njëta gjë, sepse ju thash që marrëdhëniet e zyrës vendore, zyra vendore të regjistrimit të pasurisë të palyeshme me biznesin janë shumë të rëndësishme dhe nëpërmjet këtij standardi të ri të vendosur në komunikimin me ta, ne do t'u japim atyre gjithë kohën e nevojshme që të mos ta humbasin më në radhë apo në sportelet tona për të pritur një përgjigje, por ta përdorin në mbarvajtin dhe në funksionimin e biznesit dhe të punës të tyre. Ku janë vështirësit apo problematikat më të mëdha, zoti mua, në atë që vinë në zyrën tuaj? Janë në Tiranë apo edhe në rrethe ka probleme për shkak të asaj që ju preket pak më parë? Natyra e punës është pothuajse njësoj gjithandej. Natyrisht që Tirana, duke qenë se përballon fluksin më të madh të kërkesave, problemet janë më të mëdha. Nga sistemi i hyrje daljeve, sistemi i ri elektronik i hyrjes dhe daljes të qytetarve në sportelet tona, kemi evidentuar rreth 800 aplikime në ditë, pra janë rreth 800 njerëz të cilët janë të pranishëm në sportelet tona gjatë gjithë ditës së punës, pa diskutim që është një fluks jashtëzakonisht i madh dhe është e natyrshme që trajtimi i këtyre kërkesa e këti numrit madh kërkesash në kushtet e mungesës së një informatizimi të rësor të procesit do të donte kohën e vetë të nevojshme, qoftë edhe kohën fizike të plotësimit të dokumentacionit. Funksionon ndryshe për ato zonat cilat tashmë janë në sistem, ku çdo gjë është elektronike dhe kartelat dhe certifikatat janë elektronike, ndërsa për pjesën tjetër cilat ende zonat nuk janë futura në sistem, do të kërkohet një punë manuale, pra hapje regjistrash, plotësim kartelash me dorë, cilat kanë nevojë për kohën e tyre fizike dhe ndodh që për shkak dhe të numrit të madh të kërkesave, të ketë edhe kërkesa dhe qytetarë që nuk e marrin përgjigje në kohën e duhur. Unë gjej rastin të kërkoj ndjes të gjithë qytetarëve që në momentet të caktuara nuk e marrin atë përgjigje brenda atij afati që kërkojmë që parashikon dispozita dhe që parashikon edhe aplikimi që ata bëjnë në momentin e paraqitjes sonë në sportel, por që me informatizimin e këtij procesi të jemi të sigurt që gjithçka do të përmbushet brenda të gjithë atij kuadri ligjor që rregullon veprimtarinë e zyrave tona. A do të ketë lehtësira të tjera për qytetarët që aplikojnë pranë zyrave të regjistrimit pasurive, që të ketë procedura edhe më të thjeshta se çka kanë qenë? Jemi duke parë gjithë kuadrin ligjor i cili rregullon veprimtarinë e zyrave tona dhe pa diskutim që e shohim në funksion të thjeshtësimit të procedurave,
në funksion të përmirësimit të cilësisë së shërbimit ndaj qytetarëve. Gjej rastin për të sjellë në vëmendje të teleshikuesve tuaj një shqetësim që ndeshën shpesh, është i cili ka të bëjë me regjistrimin e apartamenteve të shumë qytetarëve që banojnë prej vitesh apartamentet e tyre. Ne kemi nisur një bashkëpunim shumë të mirë me shoqatën e ndërtuesve për thjeshtimin e procedurave të regjistrimit të këtyre ndërtimeve, gjithmonë në funksion të dhënjes në një kohë sa më të shkurtër të certifikatës të qytetarëve, të cilët edhe pse kanë vite që banojnë në këto apartamente, nuk arrin të kenë në dorë titullin e pronësisë. Ne kemi marrë përsipër në bashkëpunim edhe me shoqatën e ndërtuesve që t'i thjeshtojmë këto procedura, pasi thjesht për ta bërë më të thjeshtë dhe më të kuptueshme, ndodhë që midis ndërtuesit dhe pronarit të tokës të ketë një konflikt dhe për shkak të mosgjidhjes së këtij konflikti ose për shkak të kohës së gjatë që do të kërkon të zgjidhja një konflikti, do të penalizohesh një numër i madh qytetarë të cilët banojnë në ata apartamenti cili nuk po zgjidh dot konfliktin midis tyre. Pikërisht, çfarë ndodh sot? Tirana thuhet, sepse zyrtarisht askush s'ka nxjerrë që është 1 milion banor. Edhe ju e dini dhe unë e di që pjesa më e madhe e kryeqytetit, si komunë e Parisit, po edhe në qendrën e kryeqytetit ka jetojnë njerëz të cilët pse kanë hipotekuar ende apartamentin. Keni bërë një evidentim të gjithë kësaj situate se prekët pak më parë, por shoqatat e ndërtuesve në Sim Tiranë edhe në Shqipëri nuk është se kanë ndihmuar shumë, se po të kishin ndihmuar, do ishte zgjidhur. Një procedurë regjistrimi do të fillonte në momentin që ndërtuesi paraqitej në sportelin ton, pasi e ka marrë dhe lejen e përdorimit nga bashkia. Vetëm në këtë moment do t'i hapej rruga procesit të regjistrimit të ndërtimit apo të objektit të ndërtuar prej tyre. Në kushtet kur qytetari, kur ndërtuesi nuk vjen për ta aplikuar, pa diskutim ai me veprimin e tij ka penalizuar të gjithë qytetarët që banojnë në këtë apartament. Po humb ndërtuesi, humb qytetari. Kjo është një gjë të cilën ne po e mendojmë për ta zgjidhur. Pra nuk mund të varet fati i objekt i apartamente që banojnë qytetarët në oreksin apo në umorin e ndërtuesit. Apo të marrëdhëniet vendosura midis tij dhe pronarit të tokës. Ka konflikte ose ka situata të cilat indirekt rëndojnë interesin e qytetarit. Pra për shkak të problemeve që lindin midis tyre, qytetari nuk arrin të disponojë titullin e pronësisë. Pikërisht për të zgjidhur këto momente, ne jemi duke rregulluar kuadrin ligjor me qëllim që pavarësisht nga problemet që mund të ketë ndërtuesi apo pronari i tokës, qytetari i cili ka vite që banon në një objekt të ndërtuar të marrë certifikatën e pronësisë. Po po, pjesa më e madhe e qytetarëve të Tiranës zbesoj se e kanë certifikatën e pronësisë apo jo. Për shkak edhe të këtyre burokracive apo situatë. Ne kemi filluar, ne kemi ngritur një grup punë, flas për Tiranën, po, për Tiranën. Kjo ndodh edhe në rrethet e tjera, vetëm gjatë 2 muajve të fundit kemi hipotekuar rreth 3000 apartamente. Keni bërë një evidentim të gjithë hartës, le të themi, ku dihet tashmë ku janë të pa hipotekuara dhe këtë keni bërë në bashkëpunim me ndërtuesit apo edhe me qytetarët, cilët. Po tashmë ne kemi një tablo të qartë të situatës në Tiranë dhe ju thash që për hir të ndonjë pengese ose për hir të ndonjë parashikimi në dispozitat që rregullojnë veprimtarinë tonë, të ndonjë pengese e cila nuk na lë ose nuk na jep dorë që të procedojmë me hipotekimin e të paktën të apartamenteve ku banojnë këta qytetarë, pra në momentin e ekzistencës së këtyre pengesave ligjore, problemi bëhet i vështirë. Në kushtet kur thash ne në bashkëpunim me shoqatën e ndërtuesve po ndërmarrim iniciativën për thjeshtimin e këtyre procedurave, atëherë gjërat do fillojnë të marrin rrugën e zgjidhjes. Si jemi pikërisht në këtë fazë dhe besoj që gjërat do të zgjidhen shumë shpejt. Si e ka ligji apo si duhet të jetë ligji që duhet për shkak një pallat duhet ta hipotekoj të nisi procedurat vetë ndërtuesi apo duhet të jenë qytetarët në mënyrë individuale? Në kushtet e sotme gjithçka fillon nga ndërtuesi. Duhet të paraqitet ndërtuesi në sportelet tona ta aplikoj në moment që hipotekohet objekti, mas ndaj fillon procesi i shitjes nga ndërtuesit tek qytetarët që banojnë në këto apartamente. Keni një inventar paka shumë për kohën që ju drejtoni, zoti Mua, se sa ndërtuesi janë paraqitur për të bërë pikërisht këtë hipotekimi, se këtu bëhet deblokimi edhe i apartamenteve, pse, sepse kjo është zinxhir, sepse nuk jepet dot kredia dhe shumë arsye tjera që nuk është çështje e numrit i apartamenteve të ndërtuara në Tiranë është i madh dhe
gjithçka fillon në momentin e paraqitjes së ndërtuesit në sportelet tona. Dhe unë ju them që tashmë ky proces ka hyrë në rrugën e zgjidhjes. Vetëm në 2 muajt e fundit ne kemi hipotekuar rreth 3000 njësit, cilat janë apartamente dhe objekte ekonomike. Pra janë rreth 3000 qytetarë të cilët sot disponojnë titullin e pronësit, cilët kishin vite që nuk mund ta siguronin ose nuk e kishin. Kjo është ajo situata që qytetarët e vuajnë sot, besoj. Por që do ta zgjini me ky është një moment, ky është një moment i trashëguar, të cilën ne jemi tërësisht vendosur për ta zgjidhur. Ka interesim le të themi qytetarëve vet, jo vetëm ti besojnë ndërtuese, po të vinë vet qytetarët për shkak të zyrat e hipotekës, për procedurat, se ne shqiptarët nuk është se njohim shumë ligjin. Jo se njohim, po s'duam ta njohim. E duam të kemi gjë të tjera. Ka qytetarë të cilët paraqiten në sportelet tona me një shqetësim të kësaj natyre dhe natyrisht që ne i orientojmë që rruga e zgjidhjes së këtij problemi është ajo që parashikon ligji, pra duhet që ndërtuesit paraqiten në sportelet tona për ta aplikuar. Dhe pa diskutim që ndonjëherë konfliktet e lindura midis ndërtuesve dhe pronarëve tokës ose vetëm midis ndërtuesve ose për shkak të mungesës së interesit të ndërtuesit tashmë për të regjistruar pallatin e ndërtuar, problemet indirekt bien mbi qytetarin. Sa është numri i përqindja më sakt i banorëve që kërkojnë dokumentet e pronësisë, pra të legalizojnë pronën qoftë ato private, qoftë ato në apartamentet e ndërtuara ku pjesa më të madhe të përgjegjësisë gjithë e dim që e ka pushteti vendor, për shumë, në vënd. Ne nuk kemi një evidencë të sakt, sepse nuk jemi ne ata që mbajmë evidencën e numrit të objekteve të ndërtuara. Ne kemi evidenca vetëm të atyre objekteve cilat regjistrohen, kemi evidenca të sakta të apartamenteve dhe të njësive ekonomike që regjistrohen, ndërsa pjesa tjetër ndofta i takon institucioneve të tjera, si që mund të jetë bashkia, e cila besoj që ka një evidencë pasi nisur nga lejet e ndërtimit të dhëna, di se sa objekte janë në Tiranë. Kur Aluizi kërkon verifikimin e një prone nga zyra e regjistrimit të pasurive, sa është koha që i duhet një qytetar të aplikojë në pas për të marrë një përgjigje? Është shkurtuar koha për shkak? Në një rast të tillë nuk është qytetari që vjen tek ne. Pra qytetari shkon tek Aluizi për të marrë lejen e legalizimit të ndërtimit të kryer. Aluizmi në këtë moment kërkon gjendjen juridike të asaj sipërfaqe mbi të cilën është ndërtuar ky objekt. Në momentin që ne na vjen një kërkesë e tillë nga Aluizmi, menjëherë procedojmë me kthimin e përgjigjes gjithmonë në rrugë zyrtare, duke i dhënë informacionin mbi gjendjen juridike të pasurisë në cilën është ndërtuar objekt. Pas shqyrtimit të kërkesës qytetari nga Aluizmi, atëherë dosja me lejen e legalizimit duhet paraqitet në zyrën e regjistrimit dhe menjëherë fillon procesi i regjistrimit. Për ne, leja e legalizimit është një titull pronësie për të cilat zyrat janë të detyruar të regjistrojnë. Ka sot një fluks qytetarëve të cilët me dashje apo pa dashje e kanë lënë ose do hipotekohet nesër e pas nesër? Ka sot një fluks të madh në zyrat tuaja? Me fillimin e procesit të legalizimit, pa diskutim, ne presim një fluks të madh edhe në sportelet tona. Prisni një fluks të madh? Pa diskutim. Numri i madh i ndërtimeve informale të kryera në gjithë Republikën, në kushtet e marrjes së lejes së legalizimit nga Aluizmi, të gjithë këto subjekte do të paraqiten në sportelet tona, në cilat do të kërkojnë ta regjistrojnë këtë leje të marrë prej tyre. Zoti Mua, para disa ditësh kemi firmosur një marrëveshje bashkëpunimi me Gasilcin TAP. Çfarë synon kjo marrëveshje? Marveshja e nënshkruar me konsorciumin, me drejtorin që përfaqëson të konsorciumin, është një marveshja e cila synon në vënje në dispozicion të këti konsorciumit të gjithë informacionit mbi gjendjen juridike të atyre pasurive në cilën do të kaloj Gasilci TAP. Pra jo vetëm të pjesës që do të zihet nga tubacioni, por edhe nga vendet ku do të montohen stacionet e pompimit, nga servitutet që do të shërbejnë për të shkuar në stacionet e pompimit. Ne kemi orientuar të 6 zyrat vendore në cilat administrativisht ushtrojnë kompetencat e tyre mbi atë territor ku do të kaloj Gasilci TAP, që gjithçka të vjetë në dispozicion të tyre në momentin e parë të numër, pa diskutim. Dhe kjo do, besoj, do lehtësira të kuptohet që nuk është përshpejton edhe punën edhe të konsorciumit, por edhe qytetarët cilët nuk do të shpenzojnë kohën e tyre në përzyre. Ky është një angazhim i joni në bazë të kësaj marrëveshje, është një angazhim i joni që ne do të vëmë dispozicion të tyre brenda një afati shumë të shkurtër
gjithë informacionin që ata do të kërkojnë për ato parcela në cilat kalon nga sjellësi tap. Dimo, keni në plane, në të ardhme, si që është për shëmull edhe financimi i projektit LAMP nga Banka Botërore që synon regjistrimin fillestar të pronës, edhe projekte tjera me ndërkombëtarët, pra për zyrën e hipotekimit? Ajo për cilën jemi fokusuar në këtë moment është për mbyllja e projektit LAMP-it. Pra deri në fund të qeshorit, ne jemi tërësisht angazhuar në rritjen dhe në shtimin e numrit të pasurive që do të regjistrohen dhe do të hidhen si pasojë e tij në regjistrin elektronik të pasurive. Pa diskutim jemi të prirur për të vendosur, për të lidhur në sistem edhe zyrat e tjera vendore, pra nga 5 ato të bëhen 10, por procesi i regjistrimit fillestar është një proces i cili do të vazhdojë dhe edhe mbas qeshorit, dhe ky është një proces i cili zyrat do të marrë përsipër ta kryejë vetë me kapacitetet që ka, me mundësitë financiare që ka. Dhe deri në vitin 2016 ne synojmë që të 35 zyrat vendore që funksionojnë në territorin e Republikës të jenë të lidhura në sistem me njëra tjetrën. Si jemi në krahasim me vendet e rajonit? Na duhet shumë punë për të bërë apo jo? Jo, unë para dje jam kthyer nga një vizit në Kosovë, nga një takim që pata me kryeshefin e Agjencionit Kadastral të Kosovës dhe themi me që në një moment të caktuar ata shikojnë që zyra e regjistrimit pasurive të palyshme ka bërë hapa përpara në raport me të gjitha zyrat e tjera të Ballkanit. S'mund të krahasojmë vetëm me Kosovën, a? Jo, atje u përmend ky fakt, domethënë sepse krahasimin ne bëjmë edhe në kuadër në takimet që kemi me zyrat e vendeve tjera të Ballkanit, Maqedoninë, me Malin e Zi, me Serbinë. Edhe në takimet që zhvillojmë në kuadër të direktivës Inspire, shohim që zyra e regjistrimit pasurie të palyeshme ka bërë hapa të rëndësishëm përpara dhe natyrisht që gjërat po shkojnë drejt përmirësimit. Do të mua faleminderit gjithkohon të zhvilluan këtë bisedë së bashku. Faleminderit juve. Ishim me krye regjistruesin e vendit, zotin Iliran Muo, si çdo mbrëmje titull kryesor të orës 20 drini mi mbrëmje. Në mbrëmje Ertil, përshëndesë edhe unë, le të cilim shkurtimisht disa nga zhvillimet. Ju e dini tashmë, ora 20 i sillet tot plota në përmbledhjen kryesore informative. Krye prokurori zoti Adriatik Lalla ka kërkuar prova të dhëna nga kushdo minister apo deputet qoftë njëri i thjeshtë i cili disponon ato lidhur me akuzat që janë ngritur së fundmi nga ana e opozitës në drejtim të Ministrisë së Mbrojtjes për përdorim të forcave të armatosura në trafikun e lëndëve narkotike. Megjithatë, jemi në fazën e verifikimeve paraprake, ka deklaruar zoti Lalla. Ndërkohë parlamenti është përfshirë në debate të ashpra pikërisht për këtë çështje, për trafikun e pretenduar të drogës. Ministria Kodheli, ministra e Mbrojtjes, ka deklaruar se opozita nuk disponon asnjë provë, ndërsa për ish-ministrin e Mbrojtjes, deputetin demokrat zotin Arben Imami, Shqipëria është kthyer në një Kolumbi. Sikurse paralajmëroi, majoranca nuk do të presë opozitën që të bashkohet Komisionit për Reformën Administrative Territoriale, madje ka një propozim që vendet bosh të lëna nga anë e opozitës të plotësohen me përfaqësues aleat të shumicës. Kalojmë në Durrës, aty ku nëse duket që ditës sot me janë rikthyer shpërthimet me eksploziv, ka pasur shpërthim në automjetin e një biznesmeni në këtë qytet, fatmirësisht ai ka shpëtuar pasi lënda eksplozive ka shpërthyer vetëm pak çaste pasi ai kishte dalë nga automjeti. Sinjale pozitive vijnë nga Gjeneva pas takimit për krizën në Ukrainë, palët kanë arritur marrëveshjen ku kërkohet çarmatimi i aktivistëve, por edhe disa kushte të tjera shtesë. Në pjesën e intervistës së mbrëmjes përballë gazetarit Patrik Sadikaj, është deputeti i Partisë Demokratike, kreu i grupit parlamentar të Demokratëve zoti Edi Paloka. Për gjitha këto do të jemi së bashku në orën 20. Faleminderit, ndërruajtë shikues, natën e mirë së bashku.